COVID-19 në fakt na ka ndikuar në të gjitha mënyrat dhe format, por ndër pasojat që lë ky virus në organizmin ton edhe pasi është dukur, është dhe rënja e flokëve. Në fakt ne kemi përgatitur një insert me më shumë informacione mbi këtë çështje dhe më pas do të rikthehemi në studio me një dermatolog. E ndjekim. Monitorimi i pacientëve me COVID-19 bëhet edhe pas sëmundjes së tyre dhe referuar studimeve të deritanishme. Të infektuarit vazhdojnë të përjetojnë simptoma edhe pasi kanë kaluar efektet e menjëhershme të virusit. Mauro Giaccia, profesor në Universitetin Publik Kërkimor King's College të Londrës, tregon se edhe nëse pacienti shërohet nga pasojat e koronavirusit, dëmi që bën sëmundja mund të jetë më i madh. Bazuar në hulumtimet e bëra deri më tani nga studiuesit ndërkombëtar. Këto janë disa nga simptomat kryesore të COVID-19 në periudhën post-infektim. Lodhje, gulqim, nervozism, vështirësi në përqendrim, dhimbje koke, harres, mungesë motivimi, depresion, ankth dhe konfuzion. Kjo gjendje shpesh quhet COVID i gjatë. Tromboz, miokardit, kumbje dëgjimi, rënje flokësh, janë disa shenja të tjera që COVID-19 lë tek të infektuarit. Akademia Amerikane e Dermatologjisë tekson se humbja e flokëve mund të shkaktohet si rezultati gjenetikës, moshës, ndryshimeve hormonale, gjendjeve të ndryshme shëndetësore, ilaçeve dhe natyrisht stresit. Ekspertët thonë se ajo çfarë ndodh tek pacientët me COVID-19 njihet si telogen effluvium. Një formë përkohshme e shkaktuar nga një stres fizik ose emocional, temperaturë e lartë dhe humbje në pesh. Edhe në vendin ton, bluzat e bardha janë shprehur gjatë daljeve të tyre se koronavirusi, po bëhet shkak për një sër sëmundjesh tek pacientët që janë prekur dhe e kanë tej kaluar këtë infeksion. Situata duket shqetësuese, po ne si të shtam kemi tëftuar në studion ton dermatologen Loreta Kunesha për të na dhënë më shumë informacione. Unë jap mirëseardhje, mirëserdhët. Mirëse u gjeta. Faleminderit. Do fillojmë me një term që telogen effluvium, u dëgjua në insert doktoresh. Mund ta shpjegojmë këtë? Telogen effluvium është një rallim në tërësi i flokëve. Do të thonë një rënje shumë, do të thonë pacient ose shumë individ mund të kenë parë në një moment të caktuar dietës së tyre, një rënje të flokëve në formë pulle. Do të thonë ngrihen një ditë dhe kanë një pull pa flok fare, ndërkohë pjesën tjetër e kanë me flok të dëndur normalisht siç e kanë patur. Kjo nuk quhet telogen effluvium. Telogen effluvium është një rallim i flokut. Do të thonë një person që ka pasur flok të dëndur ose normal, shikon që ka një rallim të tyre. Qoftë kur ngrihet në mëngjes, ja shikon plot jashtokun me rënje, me fije floku të rëna, qoftë edhe kur krijet e shikon që gësheti që bënte nuk e bën dot, ose një model që bënte me flokët e dëndur nuk e bën dot. Dhe kjo mund të vi nga shumë shkaqe, është vënë re shumë tani, mbas Covidit, sidomos edhe para Covidit, do më thonë, para se pacientit të diagnostikohet me Covid, është një nga shënja që ty të lëtë të dyshosh që të drejtosh pacientin për të bërë tamponin, do më thonë, për bërë verifikimin nësë a i vuan nga sëmundja e Covidit, shekullit ose pandemia, nga Covidi apo jo. Sepse një nga manifestimet e Covidit janë dhe manifestimet kutane, që mund t'jenë ose me eritema që temi neve, ose me pulla të kuqe në trup, të cilat nuk kanë shkaqe të tjera. Do më thonë, një sy i mirë dermatologu e dallon që nuk është një eritem që mund t'jetë, do më thonë, nga një sëmundje tjetër, dhe lë të dyshoj që të jetë Covid. Do më thonë, janë shënja që janë shfaqur gjatë këti viti, që ka plasur dhe pandemia, dhe një nga këto është shoqëruese dhe telogen effluvium. Ka ekzistuar edhe më përpara.
jo vetëm tani me rastin e Covidit. Tash janë shtuar rastet, qoftë pa u diagnostikuar, qoftë mbas diagnostikimit dhe mbas kalimit të sëmundjes. Mbas daljes së personit negativ, vazhdon rënja e flokëve ose e diagnostikuar me telogen e fluvium, sepse një nga shkaqet kryesore të telogen e fluvium është anemia. Prandaj edhe shumë persona që kalojnë Covidin ngelen të, si thua, të dobët nga sistemi imunitar dhe ju shkaktohet një gjë e tillë. Gjithashtu telogemi fluvium vjen edhe nga marrja e medikamenteve, si efekt anësor i marrjes së medikamenteve. Dhe dim që kush kalon Covidin ka marrë një sërë medikamente, antibiotik, kortizonik. Po, që për mikimin e sëmundjes. Kështu që dhe një nga shkaqet që janë shtuar është edhe është edhe marrja e medikamenteve. Gjithashtu një shkak kryesor është edhe stresi i telogemi fluvium. Pra, duke lënë me një anë COVID-19, ne kalojmë edhe tek faktorët e tjerë që mund të jetë dhe stresi. Pra, stresi i shtuar kohë të fundit apo si e jo, parë? Jo, thash, telogemi fluvium ka ekzistuar dhe pa u shfaqur COVID-i. Dhe shkak ishte stresi. Stresi qoftë psikologjik, domethënë në përgjithësi gjithë studentët para mbas sezonit provimit vinin dhe ankoheshin që kishin rënje flokësh ose edhe një stres fizik. Për shembull femrat mbas lindjes ose mbas trajtanisë gjithmonë kanë një shumicë e femrave, 70% e tyre kanë një rallim të flokëve. Kjo pra qoftë stresi fizik, qoftë stresi psikologjik jep një rënje të flokëve. Dhe kjo ka bërë që të rritet shumë numri edhe tani mbas epidemisë Covidit, sepse të gjithë personat janë të stresuar. Kanë qenë të stresuar qoftë pa i kapur Covidi, qoftë edhe në momentin që janë smurë, sepse të më thëmë me kam përjetuar si fundi botës, varet. Po, doktoresh rrezikojnë që pasi të janë shëruar nga Covidi, të humbin të gjitha flokët? Të gjitha ndoshta jo, ose në një rast shumë i rrallë, por shumica kanë këtë telogemi fluvium. Se rënja komplet e flokëve pastaj quhet tjetër lloj diagnoze, quhet alopecia areata. Alopecia areata është kjo rënja e flokëve në formë pullash. Do më thënë që ti mund të kesh flokë të dëndur edhe ke zona që ke pa flokë fare. Dhe që mund t'i mbulosh me pjesën tjetër të flokëve. Dhe mund tjetë ose me pula ose rënje totale e flokëve. Çfarë sugjerohet në këto raste një pacienti që ka kaluar Covidin dhe ka këtë rënjën e flokut pasi e shëruar? Çfarë metodash bio kryesisht, se ilaçe, medikamente, shampo, dihet që ekziston? Njëherë të gjendet shkaku dhe duke u mjekuar shkaku, automatikisht mjekohet që mos synte mjekimi pasojës pa u gjetur shkaku. Pra thash, mund tjetë anemia që ka kalon Covidi ose dhe një person që nuk ka kaluar Covid dhe që vuan nga... Pra të bëjnë një analizë gjaku që të shikojnë hemoglobinën, hematokritin, numrin e eritrociteve, dhe në qëse dalin anemik, të mjekohet anemia. Sepse gjithashtu të masin këto elementët kriprat minerale që themi neve në gjak, sepse mungesa e magnezumit, e zingut, e hekurit, po përsëri jep telogem fluvium. Mund të jap edhe tiroidia. Dhe më thonë, janë disa smundje të cilat japin si efekt anësor edhe rallimin e flokëve ose rënjen e flokëve. Pra, që ne i quajmë smundje autoimune, tiroidja, që funksion i rritur, që funksion i ulur i tiroides, që është një lloj patologjie që quhet tiroidia Hashimoto, mund të shoqërohet dhe duke u mjekuar tiroidja automatikisht dhe ju forcohen flokët. Gjithashtu shoqërohet ndonjëherë edhe me artritin, si efekt anësor i artritit reumatoid, shoqërohet gjithashtu edhe me kolitin ulceroz, që është prapë një kështu. Po ka metoda efikase që autoimune. T'ja dalësh që mos të kesh këtë rënjen totale të flokëve. Dhe t'i luftoj stresin, sepse shumica e telogemi fluviumit është me
shkak psikogen. Do më thonë të mundohen që të luftojnë stresin ose me seanca, terapie, që mund t'i bëjmë vetes, ku nuk ja dalin me psikologun, ose pastaj ka edhe shumë medikamente me përbërje bimore që mos hym në medikamente, do më thonë që... Po, diçka në shtëpi mund të bëhet edhe pa, në base dikush nuk dëshiron të marrë medikamente më, sidomos nëse është shëruar nga COVID-19. Çfarë mund të bëjnë në shtëpi, në kushte shtëpie? Po, në kushte shtëpie, për shembull, e verdhe vezës, shumë e mirë, do më thonë mund të bëjnë një mask për kokën, me të verdhën e vezës, dhe tre të verdhat e vezës, lyen, po me masaj të mundohet që ta thith lëkura, jo floku, se nuk ka vlerë, po pjesa e lëkurës. Se tu ashtë rënja e qimes flokut, sepse ajo duhet që të aktivizohet që të nxjerë flok të shëndetshëm dhe të shpesht. Sepse të logjem e fyve ndodhë nga që na bjen më shumë flok se sa na mbin. Shu që dhe lëngu i ithrave. Do më thonë, po të marrë shithra të zjera dhe të shplash kokën me lëngun e tyre. Këta në dy metodat të mira për të bërë në shtëpi. Cilat janë grupë moshat që, kur fillon në fakt rënja e flokut, do mos kur ka filluar dhe stresi? Po, thash, ka disa lloj rënje është flokësh. Telogjemi fluvë më shkyr rallimi, që zakonisht fillon në moshën adoleshencës, sepse ndikon edhe loja hormonale. Janë edhe këto, dunën në adoleshentët, kanë dhe këto që t'jenë sa me elegant, fillojnë dietat, nuk marrin, do më thënë... Nga ushimi mjaftush në vitaminat. Do më thënë, nuk marrin vitaminat më shumë, biotina ndikon, vitamina H, dhe këto hekur, magnezin, do më thënë, bëj një diet, e cila është e mangët nga këto, dhe ju i qonë në rënjën e flokëve, sepse flokët janë situash më të prejkë shmit, kur organizatë organizmi vuan. Shpesherë dhe imazhi ndikohet, sepse kur bien flokët në ndikohen në psikologjin tonë. Keni pasur momente dhe rastet të tila ku depresioni, anksi, ka zën një klient pikërish për këtë arsye? Po. Si është vepruar? Kemi bërë konsult me psikologun, dhe jemi munduar dhe neve gjatë gjithë të seansave që ka ardhur për të për rikontrol, do më thënë që të bëjmë dhe neve atë mikroterapinë tonë, se çdo mjek në vetë vete ka edhe një sens, do më thënë, psikologjik. Doktore, shumë një falenderoj shumë që ishit sonte prezente në studio që na dhatë këto informacione, sepse jam e sigur që ka shumë njerëz që na kanë dëgjuar më shumë vëmendje në këtë moment, pikërisht se mund të kenë të njëjtin problem. Ju falenderoj shumë. Nisha kënesi. Kënesi të për mua, mirë pafshim. Të dashëm ish, ne do të ndalimi këtu, do të shihemi sërish nesër, mirë pafshim, kaloni bukur.